Tani, unë kam një eksperiencë gati 50 e ca vjeçare, edhe me raste tragjike, jo për fajt të mjekësisë, po për shumë arsye që ndodh, që sportisti mund të ndahet nga jeta. Me Bledin, ai ka qenë një djalë me një fizik të shkëlqyer, ka qenë një djalë që në moshën 28 vjeçare apo 29, do të thënë zemra e tij ishte forcuar, trupi i tij ishte një fizik shumë i mirë, ai merresh edhe me gjimnastikë edhe me këto, i super kontrolluar nga klinikat e FSHF-s, i kontrolluar edhe ai vet nga spitalet përreth, por fati i tij i keq që ai nuk vdiq nga, nuk u nda nga jeta nga zemra, por nga një gjë që nuk i shkoi ndërmend atij fare. Në vjeshtën dhe pranverën e vitit 24-25, neve na sulmoi një Covid shumë i pabes, një Covid i fshet, një Covid që mori moshat e reja, do me thënë 30 vjeç e poshtë. Kapi fëmit me komplikacione të mëvonshme dhe pa simptoma. Kishte dhe me temperaturë të lartë, po kishte dhe asimptomatik. Pra, do me thënë latent, po i pa bes. Dhe si këto 5 vjetët e fundit, Covidi i vriste njerëzit me trombozat. Por, duke qenë se ishte Covidi alarmi madh, të tërë bënin dedimerin për të parë nivelin e mpiksjes së gjakut. Dhe në qoftë se dedimeri dilte i lartë, atëherë fillonin hollusit e gjakut në bark, apo ksarelton nga goja, dhe shpëtonin të tërë. Për fatin e keq të Bledit, ati, siç më tha dhe profesor Vrapi, ai para një 3 muajsh u ndjej debol, nuk ishte mirë, edhe i thanë, shko, mos hajde në stërvitet, dhe shko bëj në një vizitë dhe mesa di, shkoj ke spitali Amerikan, dhe ku i shkon mendja për keq, u kontrollu për zemrën. Një eko Doppler e zemrës, e thjesht, tregon strukturën anatomike të zemrës, defektet me vrima, valvula, e tjerë, dhe enë të gjakut aortën për në një aneurizëm, me të cilën kemi aksidente të rënda letale vdekjepruse. Ata i thanë që zemra është në rregull. Edhe neve në klinikën tonë, ai erdhi si fillim ke Universiteti Europian dhe luante në kategorinë e tretë, u kontrollua nga një nga mjekët më të mirë kardiolog që kemi neve, doktor Ferit Ndregjoni. Kardiolog i vjetër, ushtarak, kolonel në urgjencën. Vetëm për ta përmbledhur që? Po, edhe ishte mirë. Tani, çfarë ndodhi me Bledin? Bledi nuk i shkoi ndërmend që ai po kalonte Covidin dhe ai ndroi jetë në ambulancë me tromboz, me trombemboli pulmonare. Pra zemra e tij ishte e pastër, nuk ishte fibrilacionin që pësoi duamena, që t'i bënim defibrilatorin, po ju bloku një nga enët që çon dhe merr gjakun e papastër dhe kthen gjakun e pastër. U bloku ajo edhe pësoi, domethënë, humbjen e jetës. Në qoftë se do kishte bërë, ose do t'i shkonte në mend që po kalonte Covidin, dedimeri do dilte i lartë, do merrte hollusin dhe sot Bledi do ishte mesnesh. Ky Covid kapi zemrën e fëmijëve, miokardite dhe çoi në ujë në perikard dhe perikardite. Gjatë kësaj kohe, neve kemi kapur shumë fëmijë që na vinin dhe i çonim në spital dhe ke doktoresha Numilla Kuneshka, direkt i shtron në spital, ke perikardit, thot kam mbledh zemra ujë nga Covid.